Ish-ministri i Financave Shkëlqim Cani u thirr sot në prokurorinë e posaçme. Ai qëndroi për rreth 2 ore 30 minuta atje, por për më shumë detaje për çfarë u thirr sot Shkëlqim Cani në prokurorinë e posaçme, do të kem sërish në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Për çfarë u thirr Cani sot në SPAK? Përshëndetje Esmeralda, zoti Cani është thirrur lidhur me një hetim që po zhvillon prokuroria e posaçme antikorrupsion, sa i takon një procedurë privatizimi. Në fakt ka qenë një kallëzim në shtator të vitit të kaluar, në vitin 2022, i paraqitur nga një grup ish-pronarës, të cilët kanë kërkuar që të gjenden përgjegjësit pasi nga një procedurë kryer për privatizimin e një ish-fure buke në kryeqytet. Megjithse pronarët, sipas pretendimit të tyre, kanë patur vendimin e agjencisë kthimit kompensimit pronave, vendimin e gjykatës së lartë për dhënë të kushtetueses në favor të tyre. Procedura janë kandit të shkryer duke mos ofituar kjo tok pikërisht nga pronarët që pretendojnë, por nga një subjekt të tjetër. Për këtë çështje, zoti Cani ka qëndruar rreth 2 orë 30 minuta pranë prokurorisë posaçme. Ai është përgjigjur thirrjes nga prokurori Elvin Goga, i cili po heton këtë çështje, ndërkohë që pyetja është marrë nga oficerët e Birosë Kombëtare të Hetimit. Zoti Cani, në fakt, pasi doli nga godina e SPAK, nuk bëri shumë komente lidhur me këtë çështje për shkak edhe se këtë sekretit hetimor, ndërkohë që ju përgjigj interesit të mediave edhe lidhur me çështjen e inceneratorëve, pasi ajo pyet se si ka mundësi që thirret për një procedurë privatizimi, ndërkohë që nuk është thirrur për mega aferën e inceneratorëve, ku edhe emri i tij është ekspozuar sa në komisionin hetimor parlamentar, por edhe nga faktet publike. Zoti Cani, lidhur me pjesën e inceneratorëve, tha se do të jetë i gatshëm të paraqitet në rast se do të kërkohet nga prokuroria e posaçme deri në këto momente, duke treguar se ai kërkon dhe është i mendimit që duhet ketë ligj dhe drejtësi. Nga ana tjetër, zoti Cani gjithashtu u kujdes që të theksonte faktin se sa i takon pjesës së inceneratorëve, ai të gjithë vendimarrjen, mendimin e tij e ka lënë të argumentuar me shkrim dhe këto janë fakte publike, të cilat janë bërë me dije edhe më herët gjatë komisionit parlamentar hetimor lidhur me çështjen e inceneratorëve. Vazhdon të hetohet për këtë çështje, Eni, pra mund të ketë ende kohë për të thirrur zoti Cani, por ende nuk ka informacione edhe për të tjerë zyrtarë që janë të përfolur për këtë çështje e inceneratorëve. Në fakt, zoti Cani u pyet nga kolegët e mediave edhe lidhur me çështjen e Arben Ahmetit, sepse nuk është thirrur Arben Ahmeti, apo do të thirret së bashku me të zoti Cani, i cili u përgjigj se secili ministër ka patur përgjegjësinë e tij ligjore dhe qëndrimin e tij lidhur me këtë hetim që po kryen SPAK. Sa i takon pjesës procedurale për hetimin e inceneratorëve, duhet këtoj faktin këtu që SPAK ka mbyllur hetimet, një pjesë të hetimeve në fakt për inceneratorin e Fierit dhe atë të Elbasanit, duke i dërguar për gjykim 10 persona në cilësinë e ish specialistëve të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, por edhe kompanitë private, të cilat sipas SPAK janë krijuar në mënyrë fiktive për të përfituar të ardhurat nga impiantet e mbetje, nga impiantet e djegjes dhe përpunimit të mbetjeve të Elbasanit dhe Fierit. Ndërkohë, sa i takon inceneratorit të Tiranës, ende nuk ka një vendimarrje nga ana e prokurorisë posaçme, e cila megjithse po zhvillon hetime për më shumë se një vit i lidhur me impiantin e kryeqytetit, ende nuk ka dalë në konkluzionin për të gjetur personat përgjegjës sa i takon kësaj pjesë. Nga ana tjetër, sipas burimeve jo të konfirmuara në SPAK, na është bërë me dije se krahas dosjeve që janë dërguar për gjykim, ato të Elbasanit dhe Fierit, por dhe Tiranës që po hetohet, ka dhe fraksionet e tjera hetimore të cilat janë hapur më veç për persona apo zyrtarë të tjerë të cilët dyshohet që mund të jenë të implikuar në skemën e përpunimit të mbetjeve dhe djegjes së impianteve, pra qoftë në Elbasan, qoftë në Tiranë, por qoftë edhe në Fier. Mirë, Eni, të falenderoj për këto informacione që përcove nga SPAK.